Eksodi i timorezve vazhdon me ritmin e 2 deri 3.000 personave në orë, të cilët largohen nga frika e vrasjes. Milicët filo-indonezian mbjellin terrorin dhe vdekjen që kur votimin në referendum ka dekretuar zgjedhjen për pavarësinë e timorezve. Ndërkohë, rritet presioni ndërkombëtar mbi Gjakartën për t'i dhënë fund masakrave. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka ndërprerë ndihmat për Indonezinë dhe një delegacion i Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka zbritur në ishull për të kuptuar më mirë situatën. I njëjti Këshill ka bërë një mbledhje të jashtëzakonshme. Orientimi i Organizatës së Kombeve të Bashkuara është i qartë pas ndërhyrjes së dieshme të sekretarit të përgjithshëm Kofi Annan. Është koha që Gjakarta të pranojë ndërhyrjen e një force ndërkombëtare të paqes dhe të marrë përgjegjësitë e veta për të kthyer rendin dhe sigurinë në Timor. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërprerë shitjet e armëve në Indonezi dhe para se të takojë presidentin kinez Jiang Zemin, Bill Clinton ka rritur tonin ndaj Indonezisë. Është e detyrueshme, ka thënë ai, që Gjakarta të pranojë forcën ndërkombëtare. Atentatet e mbrëmshme në Stamboll do të mbanin firmën e ekstremit të majt. Policia është tashmë në gjurmët e një burri dhe të një gruaje, por akoma nuk njihet emri i organizatës në të cilin ata bënin pjesë. Të dy eksplozionet kanë ndodhur në lagjen europiane të qytetit. 20 janë personat e mbetur të plagosur prej atentatit. Disa prej tyre janë në kushte të vështira, por tashmë të gjithë ndodhen në dy spitalet qendrore të qytetit. Janë 90 vdekurit nga shpërthimi ndodhur në Moskë dhe tani mbetet vetëm identifikimi i tyre. Pallati 9-katësh vazhdon të degradojë si pasojë e vendosjes aty të 300 kg tritoli. Deri tani janë arrestuar 2 persona të dyshuar. Në Athinë toka vazhdon të lëkundet dhe vazhdojnë gjithashtu kërkimet e personave në ngërmada. 85 persona janë shpëtuar deri tani, por të paktën 30 të tjerë mungojnë. Shpresat për të gjetur ata pas 5 ditësh janë gjithnjë e më të pakta. Tani duhet të menduar për rindërtimet dhe sistemimin e personave të mbetur jashtë.